Suksesi pa matshëm mes Ryanair dhe aeroportit ndërkombëtar të Tiranës. Kompania ajrore kryesore low cost në Europë po vazhdon investimet në Shqipëri me 6 destinacione të reja për verën e 2024-s, duke çuar në 22 numrin e udhëtimeve me çmime të çmendura të biletave, duke nisur nga 19.99 euro. Në një konferencë për shtyp, drejtori operacional i aeroportit të Tiranës, Pier Vittorio Farabi, tregoi transformimin që ka përfshirë aeroportin si dhe planin e zhvillimit më tej. E mbyllëm vitin me 7.25 milion pasagjer, që ishte shumë më shumë se 120% e vitit të kaluar. Këtë vit rritja do të vijoj, deri në fund të 2024-s, presim rreth 9 milion pasagjer, ne po zgjerohemi vazhdimisht dhe me mbështetjen e partnerve tanë, jemi duke i rritur kapacitetet e aeroportit. Zgjerimi i hapësirave të aeroportit është i dukshëm edhe në bisedën e zhvilluar me drejtorin e përgjithshëm të grupit Ryanair, Michael O'Leary, në terminalin e ri. Për Top Channel, ai zbulon se në përvojën sipërmarrëse 30 vjeçare e kishte nuhatur suksesin e aviacionit shqiptar, ndaj planifikon që numri i pasagjerëve të arrijë 5 milion deri në vitin 2028 dhe shuma investimeve të kap vlerën e 1.5 bilion dollarëve. Si ka shkuar bashkëpunimi mes Ryanair dhe aeroportit ndërkombëtar të Tiranës? A shikoni potencial në këtë vend? Oh, yeah, huge. Po, pa diskutim potencial gjigant, nuk jemi rritur në asnjë vend tjetër më shpejt se sa po ndodh me Shqipërinë. Në këtë moment, nuk njeh ndonjë kompani ajrore që të ketë hapur 17 destinacione në nëntor, siç bëm ne në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës, por Ryanair e pa potencialin e Shqipërisë, ndaj investoi në dimër për të marrë frytet në verën e 2024-s me volumin e madh të rezervimeve që tani nga italianët, gjermanët dhe britanikët. Ndaj ndjejmë nevojën që pas 3 muajsh të shtojmë 6 destinacione të reja: Bari, Birmingham, Bristol, Budapest, Marseille dhe Vienë. Pra, jo vetëm shqiptarë do të kenë mundësi të ulltojnë me bileta të lira nëpër Europë, por edhe dëshira të huajve për të njohur Shqipërinë është e madhe. Në tregun turistik Shqipëria po rritet fuqishëm. Të jemi sinqertë, të gjithë po fuqizohemi këtu. Ju shikoni se si ka ndryshuar aeroporti i Tiranës. Ne duam që këtë vit të shtojmë numrin e avionëve. Madje kemi plane ambicioze me Castrati Group për të hapur një bazë të Ryanair në Tiranë që do të ofronte mundësi të shumta punësimi për shqiptarët.